Orët e fundit klubi i Tiranës ka punuar në çështjen e rinovimeve në skuadër duke nisur nga trajneri. Kampionët e Shqipërisë zyrtarizuan qëndrimin e trajnerit Orges Shehi në pankin edhe sezonin e ardhshëm. Një konfirmim që erdhi pas suksesit të tij si trajner, duke i dhuruar Tiranës titullin e 26 kampion të vendit. Orges Shehi do të vijojë të jetë pjesë e bardhë bluve edhe në sezonin e ri, lexohet në komunikatën e klubit kryeqytetas. Tekniku dhe presidenca kanë arritur marrëveshjen për zgjatjen e bashkëpunimit. Puna e mirë, karriera e pasur dhe fitimi i titullit të 26 të klubit, si dhe i pari i tij personal si trajner, e mbajnë Shehi në krye të bankinës bardhë blu edhe në sezonin e ardhshëm. Por trajneri Orges Shehi nuk është i vetmi që do të vijojë aventurën e tij te Tirana. Klubi kampion zyrtarizoi rinovimin e kontratës edhe me mbrojtësin Filip Najdovski. Në komunikatën zyrtare të 26 herë kampionëve të vendit, theksoi se Najdovski zgjati bashkëpunimin me Tiranën edhe për dy sezone të tjera dhe do të ndihmojë skuadrën në arritjen e objektivave të reja.